Qendra për gjuhë huaja, kurse përgatitore dhe trajnime fluent, si e vetmja qendër për gjuhë huaja dhe trajnime nga disiplinat të ndryshme shkencore, vazhdon të befason të gjithë dituridashësit me projekte tet atraktive dhe të dobishme për mbar shoqërin. Nuk është nevojshme të kesh një diplom universiteti, ose dhe mund të kesh, por thjesht duke i a dedikuar kohën gjekjes së disa kurseve jo formale, mund të arrijet lehtë që kapaciteti për punë të përmirësohet më mirë kështu se sa në auditoret universitare. Interesimi për arsimin jo formal është gjithnjë në rritje. Ne si qendër kemi parashtru para masës disa mundësi që të kenë mundësi të ndjekin, të trajnohen dhe të fitojnë atributo ose afinitete për të marrë me veprimtari në sferat ndryshme jashtë asaj profesionale dhe trajnimet në fjalë, edhe përvoja jonë tregon se shumë mirë janë pranuar në masë, veç mas dy trajnimet e fundit të cilët i kemi pasur për gazetari dhe marrëdhënien publikun dhe trajnimi i fundit të cilin e kemi pasur për leadership. Përveç kurseve të rëndomta të gjuhëve të huaja, qendra fluent realizon trajnime dhe kurse përgatitore në shumë lëmi. Ligjërata e profesorit të komunikimit, gazetarit e analistit politik dr. Sefer Tahiri kishte temën e komunikimit. Kjo sferë, edhe pse tek ne është pak e re, është e rëndësishme, sepse shumë me rëndësi është se si komunikohet me publikun dhe ky komunikim a është i ndershëm, a është i sinqert, apo është manipulativ. Ne tentojmë që të sqarojmë të dy anët e komunikimit, domethënë etik, dhe anët e manipulimit apo shtrembrimit të informacioneve në media të cilat arrin përmes marrëdhënieve me publikun, duke u transformuar më pas në propagandë në kuptimin politik ose duke u transformuar në reklamë, kushtimisht thënë në kuptimin ekonomik, që kanë dy target grupe si qëllim. Në rastin politik kanë target grup zgjedhësit, si që ishim dëshmitar të zgjedhjeve të kaluara të parakoshme parlamentare dhe presidenciale, dhe biznesi cili ka target grup konsumatorët, të cilët dëshiron që vazhdimisht ti informoj, por ka edhe organizata të ndryshme të cilat dëshirojnë të manipulojnë informacionin biznesor për qëllime të ndryshme, si që është përfitimi dhe krijimi i imazhit pozitiv tek publiku që kanë këto kompani. Marja e gradave shkencore nuk të aftëson me kompetencat kyçe, prandaj ekziston dhe duhet ndjekur arsimi jo formal, që përveç studimeve të theluara në një fush të diplomuarit të mësojnë edhe si të komunikojnë, si të prezentojnë, të përdorin gjuhën në mënyrë të plot dhe të sakt e të tjera. Atribute, do më thënë, këti trajnimi janë shumë të dhaja. Në fillim, para se të regjistrohemi, do më thënë, kure pam tituit, emrat e profesorve cilët do jenë ligjeruaz, do më thënë, përveç ati prizmit si një politikanë, si një profesor, apo si një psikolog, do më thënë, ishtë dëshira të shofim se si janë si ligjeruaz ata. Besoj që ko mund të marë atë që unë kom dash. Në fillim, do më thënë, ishtë ideja se lider, të bësh lider është veti e lindur, apo mund të kultivohet. Edhe në pas ligjëruzve, do me thonë, se mund të kultivohet, edhe pse besoj që kam do aftësi për të arritë. Dhe kësha dash të shohë të uta arifin, Zjadin Selën, do me thonë të shofim se si ata mendojnë si politikan, që si ata kanë arritë të bojnë lider, cilat rrugë i kanë kalu, në qëfar prizme, do me thonë, e shofin si politikan, si kanë arritë. Ligjërata e sotshme ishte jashtëzakonisht e mirë, ishte në sferën e marrëdhënieve me publikun dhe gazetari. Ligjëruesi ishte jashtëzakonisht e mirë, ligjërata ishte interaktive. Unë vim nga sfera shkencave politike, duke ditur se leadershipi është pjesë e pandashme e shkencave politike. Kjo është edhe njëra ndër arsyet pse unë ndjek këtë kurs. Arsyet tjera janë të shumta që të fitoj një uri të reja. Ligjëruesit të cilët i ka zgjedhë qendra fluent janë jashtëzakonisht e mirë. Do dëshiroj edhe profesorin e të Maziri, i cili është ekspert i partive politike dhe shkenceve politike. Arsimi universitar është vërtet i nevojshëm dhe shumë në modë sot në gjithë botën, por aftësimi që mundësohet në arsimin jo formal është në fakt ai për të cilin duket se kanë më shumë nevojë studentët dhe të rinjtë shqiptarë sot.